Të ndërruar shkues, ndodhëm në thënë odën shqiptare në gërëmhen të Solothurnit. Odë pra e një orë tani për gjithë bashkëdhëtarët, odë ku janë shfaqur shumë emocioni, ku është shkënduar shumë trimave, lirisë, dashurisë e kështu me radhë. Pra këtu afër me ndodhet edhe personi i cili është kujdesur për odën, i cili ka ndërmbajtur odën, pra është Visar Bitiqi. Përshëndetje Visar. Përshëndetje Duli, faleminderit për pjesëmarrjen. Visar, si pas gjitha informacioneve që kemi ne, ju sonde keni vendosur që ta keni natën e fundit në këtë odë. Përse nata e fundit? Po, është nata e fundit në këtë lokal, e kemë se problemi që duhet me lëshu lokalin, e dire sa ta gjojmë një lokal tjetër, për më transferdu tjetër kon, po, on fjalla qëtë lokal dhe tjetë mramja fundit, po, dhe të vazhdojnë apo lokal tjetër, dire sa tu kisme ta gjojmë një, e puna investime se nuk duhet me lëshu, për të da. Arsia. Do më thonë njënë vetë investitori u dësava? Po, po, deri sëtë, këmë pas bashkan gjitjet kolegve, po deri sëtë alo, po gjithë mund e këmë pas bështetjën e shugve, dashamirve, gjithë mund, deri sëtë mirë është, mirë është. Visar, përshirë se ka shumë musafirëtu, shumë shahira, shumë këntarë, pra, a është e përshirë të organizohet një mbramje tjilë? Po, është e vështirë, si ju e vje vetë jeni televizion, i dini sa është vështirë, ashtë ju si ju, po paka shumë pose, duhet mjë lemru, po duhet 2-3 o matepës e qëtë të në përdi asporë, po kem mramja të punu, po duhet këtë lira me gjithë, po zakonisht vullneti, shdo sen që e bën, shkujnë, shdo mramja që pe kalujna, pak me mundim është, se po kepi gjithë gojnë, dikush vje pisëri, dikush për lozone, dikush për gjeneve, po mirë, shdo sen që e ka me vullnet, shkujnë, deri sa ta shku shumë mirë, që 5 jetë ta shku, diska shpandazi, shumë mirë. Visar, ju thatë se lokali dhe të transferohet diku tjetër, kjo është një ere nga ju, po qëfar janë planet e juaj antarë? Janë planet tona, dire së që ja kemi fillu shtu me mramje, kjo privat, si tonë shqiptar dhe din, nuk akon lokal që ka mujtë mërë, dhe kush akon privat për bashkëdhëtar tërë, me orë, me avit një aktivitet me posë folklorit, me posë traditët tona, po dhe të armën do të vazhdojmë që shtu kismet, nuk do të nalëm, që shtoj në ujë të ekot nërët asë nëse kemi më nërë, parim dhejët për televizionin Syri Blu që gjithë mund në kam pështet për mëramje, gjithë mund në konë parë për shdo sen, po dherë sa dhemi më nërë, do të më nërë më lovë dhe tarmën, dherë sa tuk ismeti me gjithë një lokalë dhe me më në vazhdu valë. Dhe visar, për në fund, cëli është mesaj juaj për gjithë bashkëdhëtarë? Mesaj juaj e më është, pikë spore është që gjithë bashkëdhëtarë i lusë, si dhe më stritë, vjetët po se po, po dhe tritë që ta gjojnë një ku duhur, për me orë pakat shumë javë kushtu traditët tuna, pa ma pasu si folklorë, si popullore, si veshë e kumëtore, si shtënë, është mirë ka pak më marë që më stiharrujmë të senë në mërë. Visar, edhe një pyqe, së do mos rinia që jeton këtë në mërgatë, sa ka interesim për organizimet tila? Ka interesim, ju edhe shumë, po ka interesim, se qdo njeri që ka dishkat familje që o marra kle për veshë e kumëtore, se për tradicionën folklorike, nuk kështë e pa mushme, pa u kondi kështë pak marak, pa me dishka. Ka interesim, ka interesim, pëshin edhe vetë u da o pletë, si gjithmonë si tana herë që kena organizu shok, da që mirë, dirë së da konë shumë mirë. Visar, falemderi që me dëshirëm shumë suksesët në lokalin rri dhe shihemi atje. Falemderi të atë për ju, falemderi të rësirë i të ju, falemderi. Falemderi.